Klubi i handbollit ka Sroti nga Ferizaj ka rikthyer kryesinë e trofeve me në krye kryetarin Gulzim Abazi. Kjo u bë ditë pas një mbledhje që kishte kryetari i komunës Agim Aliu me grupin punës që ishte zgjedhur para pak ditësh. Në kryesinë e klubit janë zgjedhur njerëz të biznesit dhe sportit me qëllim të ngricin handbollin në vendin aty ku i kishte edhe më parë. E kam pranuar të jem kryetari i klubit, të udhëheq me klubin drejt sukseseve të reja, sepse siç e din gjithë Ferizajës, në këto 4 vitet e fundit, klubi i handbollit është degradu deri në fund. Ne sot jemi momentalisht, kemi caktu mlidhen e parë të kryesisë, me njëherë kemi marrë masat, veç jemi këtu, komplet kryesia, ku do të vendosim për hapat e më të tjeshëm, do të bëjmë një analizë, pikë spore një analizë, se çfarë ka ndodhë këto vitet, 4 vitet e fundit, do të shohim se në çfarë gjendje është klubi, në çfarë gjendje dihet çfarë është, po e kam fjalën me lojtar, pasi që pak kemi dieni, sepse shumë lojtarë edhe kanë nga Ferizaj, janë shkuar për klubet e tjera, për shkak të mos organizimit të mirë të klubit që ka qenë këtu, për shkak kushteve shumë të këqija që kanë bizatruar në klubin e handbollit Kastrioti, për shkak klaneve të ndryshme që kanë bizatruar në klub, edhe klubi komplet për këto 4 vite ka pas mund të themi lirisht që komplet ka qenë politikisht. Nuk ka qenë klubi sportit në mbullit, si që ka qenë fill pas luftës që kemi dhejq një dekadë të tërë. Kjo kryesi si pas kryetarit Abazi do të mundohet që në sinjorin pranveror të bëjnë më të mirën, ndërsa nga kampionati arshëm të ketë fjallin kryesore në Superligën e Kosovës në Hendva. Jemi një kryesi vërtet e trofeve që kemi sjell mjaft trofe Ferizajit, dhe e din mirë gjitha klubet e Kosovës që çdo ekip që është nis për Ferizaj dhe çdo ekip që na ka prit si mysafir e ka ditë që do ta ketë humbjen e patjetër që do ta ketë humbjen nga klubi jon. Prandaj ne jemi këtu për me zgjidh kët problem të klubit të madh edhe financiar, edhe me kuadra, edhe me lojtarë, edhe me gjitha dhe besoj që do t'ja dalim shumë shpejt dhe do të jemi nuk mund të themi që në stinorin e parë. Stinorin tash në stinorin e dytë të kampionatit do të jemi mirë, po na shohim mundësi që mund të ndodhë, nëse na jepet mundësia të jemi diku më lart. Mirë, nëse jo, atëherë do të përgatitemi maksimalisht për kampionatin e ardhshëm. Kryesia e klubit të handbollit Kastrioti ka emëruar edhe shtabin teknik, ku në stinorin pranveror ekipin do ta udhëheqin ish handbollistët Borim Zaskoku dhe Blerim Beqiri. Ne si kryesi kemi vendosur të kemi për momentin do të udhëheqin klubin dy ish handbollistët tonë, ai që ka qenë Borim Zaskoku dhe Blerim Beqiri. Domthonë, këta dy janë momentalisht për momentin e klubin, qysh thonë do të fillojnë përgatitjet, grumbullimi i ekipës, përgatitjet intensive për sezonën pranverore dhe besoj që shumë shpejt do ta marr klubi veten. Kryesia e re e klubit të handbollit Kastrioti ka këtë përbërje. Lulzim Abazi kryetar, nën kryetar Abdullah Isufi dhe Fikret Ibrahimi. Antar të kryesis, Fitim Ramadani, Basri Ibrahimi, Ekrem Beqa, Ismet Shamolli, Betim Tasholli, Fatmir Sylla dhe Gyner Nuredini. Ndërsa drejtor sportiv është emruar Flamur Saliku.